Pra, momentin që ne kemi këto institucionet të cilat shohin tani që ne po marim këto fatura nga gjykatat, atëherë vetë institucionet fillojnë vetë rregullohen për procesin për katës të largimit nga puna. Po patjetër, sepse momentin që ti vjen fatura dhe ti thua nuk dua ta paguaj. Nuk. Faj, zoti që thot që janë 30.000 paga që presim 2-3 vite tash, si është përmirësuar? 30.000 paga është. Po tani, ato shifra vetëm këtë vit, pra jo nga viti 2014, vetëm këtë vit. Po thjesht e keni marrë me një. Po për një sjarim, tani me thënë drejtë, sa vetëm po mendoni që është përmirësuar situata. Çdo vendim, për publikun, çfarë është kjo? Keni llogaritë çdo vendim sa paga është detyruar apo ti marr me projeksion? Ja, shumë me projeksion. S'është me projeksion. Do të thonë ne nuk punojmë si shteti. Ne po jemi në diash kjo, a mendon që është përmirësuar situata për shpastë kohë që është vendosur. Një serim përfundimtar. Po. Se evidencat nuk gënjejnë, interpretimet politike dhe mund ta gënjejnë. Po. Jo, nuk themi që gënjejnë. Jo, nuk ka lodova, nuk ka lodova. Shikoni. Ne kemi zbërthyer dispozitivin e vendimeve dhe delse. Qartë. Nëse detyruar ka. Shikoni, më falni një sekond. Në 2018-ën administrativja gjykata e apelit dha 4743 vendime, prej tyre 1601, 30% kishin objekt marrëdhëniet e punës. Morën vendime dhe hapëm dispozitivin. Nëse zbërthehet dispozitivi, del se janë 10625 paga që shteti duhet të paguajë në formë të shpërbimit në 2018-ën, nëse zbërthehet dispozitivi 2017-s janë 19000. Zotë Shera, pyetja ime thjesht, pikë përgjigje. Ja, po e thon se do të diskutoj. Korrupsioni është konservativ. Edhe një, s'ka rëndësi kjo. Edhe një. Zotë Shera ka shkuar që ka ndryshuar administrata për mirë sepse kostoja financiare ka sjell kosto. Ju simi po apo jo? Edhe një. Zotë Rumullako thotë që për shkak të këtyre kosteve që ka mbar buxheti i shtetit, tani administrata sillet në mënyrë më të përgjegjshme. Po apo jo? Nga ajo që shihni ju. Raporti nuk e tregon këtë. Atëherë raporti është do të shpresojmë që do të shpresojmë.